Rikthehemi miq të dashur dhe sigurisht të mirëpresim në studio në këto momente kolegen ton të Ora News për Italinë, sigurisht Alba Kepi dhe Gentian Gabën, nuk ka nevojë për shumë prezantime, kam përshtypjen. Përshëndetje të dyve, kënaqësi që kemi. Përshëndetje. Përshëndetje. Alba, atëre, e fillojmë me një ngjarje të, le të themi, të orëve të fundit në Itali. Kemi një kryeministër të ri, apo jo, Mario Draghi, një financier, ish kryetar, ish drejtor i Bankës Europiane në Frankfurt, me një ide të qartë kryesisht për fatin e monedës euro, por duket se tani është lënë në dorë dhe fati i Italisë, apo jo? Kemi këtë lajmë, po ende nuk është bërë kryeministër, pasi duhet të gjendet dakordësia me forcave politike dhe dje kemi pasur një kolpo di shena pasi lëvizja pesyje, duket se nuk është dakord me emrin e tij, kujtoj se kjo lëvizje ka propozuar dy vite më parë emrin e Giuseppe Conte për të bërë kryeministër. Dhe fakti se Giuseppe Conte ka dalë jashtë skene, ndoshta influencon në të zgjedhjet e tyre. Megjithatë, si gjithmonë, kjo lëvizje i ka lënë bendohet se do t'i lejë të drejtë vote në platformën e tyre online, zgjedhjet e tyre, pra mbështetjes të tyre, militantëve të tyre për të vendosur nëse pranon apo jo kandidaturën e Mario Draghi. Ai e ka pranuar kandidaturën në mënyrë me rezervë, thot, pasi pritet më parë do të bëjë të gjitha konsultimet e rastit me forcat politike dhe nëse shikon se ka mbështetjen e tyre, atëherë do të rikthehet edhe një herë tek presidenti i Republikës për të pranuar për të bërë kryeministër. Ka fillime për sa i përket faktit siç e the vetë, është një emër mjaft i rëndësishëm, një financiar mjaft i rëndësishëm, i cili ka bërë emër pikërisht në shpëtimin e monedës euro dhe synimi është që shpëtohet Itali nga kjo emergjencë shëndetësore, sociale dhe ekonomike në cilën ndodhemi sot. Dhe sigurisht do të jenë zhvillime që do të kenë ndikimin e tyre patjetër edhe në Shqipërinë tonë, megjithatë duket se zhvillimet në Itali aktualisht po kanë një ndikim të madh në Shqipërinë tonë, edhe pse një pjesë e krizës politike bën sigurisht po ndodh asgjë. Më falë, Alba, do të kaloj më një herë në një temë tjetër, çështja është se ambasadori ka bërë një deklaratë të çuditshme, ambasadori italian zoti Bucci, i cili ka thënë se do të kemi zhvillime të reja nga hetimet për Ndrangheten. Në fakt, mua më duket e pa menduar mirë, kërkoj ndjesë zotit ambasador për faktin se sistemi drejtësisë, prokurorit, si në Shqipëri, si në Itali, janë të pavarura. Dhe kur bëhen deklarata të tilla nga një diplomat i cili duhet të jetë më i paanshëm se gjithkush, më duket invituar, edhe sidomos në një media private dhe jo në një televizion publik shqiptar. Ky është mendimi im personal, modest. Mendoj se sistemi drejtësisë në Shqipëri duhet të veprojë pavarësisht ambasadorëve. Është vërtet që hetimet vazhdojnë dhe nuk e tha ambasadori Kutilo, e kam thënë më një herë, kemi thënë më një herë me redaksin Ora sa po kemi zbardhur ngjarjen se hetimet do të vazhdojnë. Por fakti se do të vazhdojnë në Shqipëri, presim të ketë zhvillime, të jenë të deklarata nga vetë sistemi drejtësisë në Shqipëri, nuk mjaftojnë të ketë zhvillime apo hetime me shkëmbim dosis, hetime dhe zhvillime duhet ketë pikërisht nga vetë autoritetet përkatëse shqiptare. Dhe nuk mendoj se është një lajm i ri, ose një lajm i rëndësishëm fakti se po mendohet se në Shqipëri duhet të jetohet. Hetimet në Shqipëri duhet të nisin më një herë me datën 21 kur u zbardh ky lloj operacioni, por ashtu siç e tha dhe ju, klasa politike shqiptare nuk reagoi siç duhet, madje duke e minimizuar një fakt kaq të rëndë, një hetim kaq të madh të antimafias, që në Itali vazhdon të sjellë risi të reja, pasi një pjesë e hetimeve, ndoshta këtë do të them edhe për herë të parë këtu, një pjesë e dosjes, një pjesë e investigimeve të bëra, i kanë kaluar edhe disa prokurorive të qyteteve të tjera italiane, që do të thotë se është shtrirë ky operacion, ky hetim edhe në një rang më të gjerë. Dhe me uroj që dhe autoritetet shqiptare të japin të njëjtin seriozitet, por me zërin e fjalën e tyre, me punën e tyre, mbi atë që ka ndodhur në Itali, por jo vetëm, pasi, siç e tha dhe ju, Italia shumë herë gjatë muajve e vitit fundit ka raportuar aksione të kapjes të kriminalëve, apo të mafiozëve, apo të personave të botës së krimit, por që në Shqipëri liheshin të lirë apo nuk kishte një informacion se ç'po ndodhte. E kuptoj. Gjithatë mund ta trajtojmë edhe me
Po, po, pa tjetër, do dojtë në fakt, flisja me Zotin Gaba, duket se do të gjej paqe Dritan Hila, tani më që nuk do tjetë vetëm ajo prokuroria alla Leskovik, si që konsideroi prokurorin që udhëhoqi jetimet për mafiozët e përfshirë në interesat politike në Shqipëri. Dhe nga ana tjetër, Gaba nuk do doja t'i atribuoja vetëm Buçit, por kam përshtypjen është pika që derdhi kupën në deklaratën e ambasadorit italian, sepse në fillim muhabitin ambasadorit me kryeministrin u shokuan disa nga sjellja e tij. Kam përshtypjen se perceptohet sikur po i kthejnë rreston tani. Sigurisht vjen një moment, Flavio, në cilin në Amerikë quhet shit hits the fan. Po, ngjarje ndodhi. Super shprehje. Nuk e mjaftushëm gishta si ai fëmia hollandez që vendos në digë për ta mbajtur digën që është duke rënë, nuk e mjaftushëm autoparlant mediatik për të shuar zërin e Albës që bën një punë fantastike duke sjell tu zërin e vërtet të atyre ngjarjeve që ndodhin në Itali e kështu me radhë dhe të gjithë guralecët që ne kemi parë ndër vite bëhen pjesë të atij mozaiku që tash më shumë i qartë dhe kërkon hetim dhe patjetër që lidhjet e përsëritura të kësaj majorance me krimin në disa nivele, qofshin ato të brendshëm dhe të jashtëm, kërkojnë hetim. Edhe pa çka se mendoj pak ndryshe nga Alba, nuk e shoh si një ndërhyrje e ambasadorit për të, le të themi kështu, për të bërë një favor politik apo për të hequr dinjitetin prokurorisë sonë fisnike. E shoh më shumë si një kështu përpjekje për ta futur në frymarrje të kontrolluar sepse nuk ishte shenja jete. Edhe duhet patjetër një nxitje që prokuroria shqiptare të mos e linte këtë rast sepse vërtetoheshin shumë akuza të cilat nuk mund që mos të merrnin një përgjigje. Pastrimi i parave të pista, që për shembull në ato shuma për të cilat flitet në këto vite, në Itali mund të jetë një gjë shumë e rëndësishme për të hetuar, një gjë shumë e dënueshme dhe për cilën politikanët që përfshiren të marrin dënimin që meritojnë. Por në Shqipëri, këto shuma, këto lidhje me krimin që arrin me sa dëgohet në nivelet më të larta, janë lëvizje që kanë forcën të impaktojnë ekonominë, shoqërinë dhe politikën shqiptare në mënyrë të pakthyeshme dhe shumë të rrezikshme. Sepse në qoftë se në Itali bëhet nami në politikan periferik, këtu kap zemrën e sistemit dhe efektet janë shumë ndryshe. Paska se krimi dhe politika mund të bëj lajmë njësoj kur janë lajmë të këqija, cilësia flet për një impakt të frikshëm që duhet patjetër të adresohet nga institucionet lizbatuese dhe nga prokuroria, sidomos sepse edhe këtu themi te ambasadori ka anë momenti që t'jap një shenjë jete, dhe aty ku jeton Alba tani thot se qisej bati un kolpo. Në qoftë se je gjallë, jep një shenjë jete, të kuptojnë dhe je ambasadorët të shteteve anëtare të bashkimit evropian apo të shteteve bashkuara, përse kanë paguar këto lek, apo të kuptojnë që, okej, këto lek kanë shkuar dëm dhe këtu mund të trafikohet, mund të pastrohen miliarda euro, dhe nuk do të gjë dhe të marim resto përsa i përket një reforme në drejtësi që ka nevoj për shpagim. Alba, ndërkohë që të themi në vitet 90, patëm një tjetër operacion me përmasa shumë të mëdha të duarve të pastra, që zhbëri klasën politike deri në vitet 90 të pas luftës, le të themi, dhe reformatoi atë. Tani pas 30 viteve, 30 vite më vonë, kemi pikrisht këtë fillim të një procesi, maxi procesi, kundër Ndrangetas në Kalabri. A mendoni që ndoshta do të reformatoj edhe klasën politike të shteteve fqinje dhe mëtutje, me sa duket? E parashikoni ju një gjë të tillë, pra shtrirjen e efektit të këtij gjyqi të madh, të këtij procesi të madh kundra Ndrangetës kalabreze, edhe në reformatimin, le të themi, e politikës vendeve fqinj në një farë mënyrë? Unë të falenderoj për këtë pyetje.
Pasi kam pasur gjithmonë në mendje ta sjell në fokus, po gjithmonë nga një debat në tjetër dhe kam harruar. Kujtoj se është pikërisht kjo prokurori e Leskovikut që në Thojza, që ka realizuar dhe këtë maxi proces, hetimin e këtij maxi procesi që ka vënë në pranga 360 o më shumë mafioz, dhe mes tyre ka një degëzi që unë e kam përcjellë me shqiptarë, ja, dhe mjaft shqiptarë të arrestuar, të përfshirë në këtë mega operacion, në këtë mega maxi proces. Është e realizuar nga prokuroria e Katanxarës, është e realizuar nga prokuroria antimafias e Katanxarës Nikola Grateri, i cili është njëri që nuk shenë sy askënd kur është përballë drejtësisë dhe përballë personave të lidhur me politikën, me mafian, me krimin ekonomik, financiar të tjerë. Është një maxi proces i cili vë përballë paralelizëm dhe me atë që ka ndodhur me operacionin Basso Profilo. Pasi të dy këto procese vërtetojnë se mafiozët nuk përdorin më armët, nuk përdorin më ato njerëzit killer për të vrarë njëri tjetrin, por kanë veshur kostumet e sipërmarrësit, kanë veshur gjaka e kravata, dhe i trokasin në dyerve të politikës, gjejnë mbështetjen e politikës, kanë kapitalin, likuiditetin e madh financiar për të blerë këdo, gjejnë korrupsionin, vendin e duhur ku korrupsioni është i madh, dhe mos harojmë se qëllimi nuk është vetëm përfitimi i fondeve, i financimeve publike, po qëllimi madhor i tyre është riciklimi i parave. Drangheta është një nga mafiat më të fuqishme në botë, që ka një likuiditet i cili është parashikuar është më i fuqishëm se sa është prodhimi përgjithshëm bruto në Itali. Ka një fuqi aq të madhe sa që gjithë këto para kërkon të investojë. Janë para që vijnë nga trafiku kokainës, nga trafiku marijuanës, nga trafiku i armëve dhe duhet të vihen në qarkullim. Dhe gjejnë pikërisht këtë lloj mënyre. Prandaj në ato përgjimet e famshme, si përmarsit mafioz italian, duke folur me njëri tjetrin, thonë nuk kemi problem parash, mjafton që të na fusni në lojë, e ngrejmë një gradacelën, ju vetëm na fusni në lojë. Dhe ky është përkupime më i madh i prokurorisë Katanxarës dhe prokurorisë antimafias italian, që e ka sinjalizuar, u bë disa vite, që unë e kam sjell përmes zërit të Graterit, para 3-4 vitesh më parë, sinjalizimet se në Shqipëri fshihen bolsa mafios të Ndrangetas, fshihen për të fshehur drejtësisë italiane, se në Shqipëri kanë nisur të investojnë, derisa vinë të fshihen këtu, ata sjellin me vete edhe kapitale. Normalisht. Dhe fakti se kemi një numër me gjithë respektin e supermarketëve të ndershëm italian, e supermarketëve që në farë mënyre na japin një ndihmë të madhe ekonomisë shqiptare e cila ka nevojë për investime, por duhet dhe një kontroll. Pasi, kur ti je të drejtë një supermarketi mafiosi që është Antonio Gallo, të hapi një aktivitet të biznesi pa e kontrolluar se kush është, duke qenë që ka një background mjaft të rëndësishëm penal në Itali, atëherë do të thotë se ti nuk e kontrolluar në të bërë të detyrën e duhur si shtet. Do doja të ndaloni më Alba nëse më lejon pikërisht te Antonio Gallo dhe ky dyqan i famshëm i veshjeve. Kam përshtypjen se me sa duket ishte ai filli i harruar jashtë kasafortës së sekreteve qeveritare dhe kjo pyetje është për të dy ju, por kam përshtypjen për ty Alba ka një valencë edhe personale. Çështja është që makineria e propagandës kësaj here, kjo makineri është ultra efikase e mazhorancës, duket se dështoi të një dyqan i rëndom të kinse i falimentuar në mes të Tiranës, në zemër të bllokut. Çfarë vlere ka momenti kur dështon kjo makineri, del që jo vetëm që kanë qenë në DNI, jo vetëm që kanë pasur kontakte, por madje në dhjetor Ministria e Jashtme i ka bërë një 10.000 euro pagesa të vogla ti dyqanit të rëndom të falimentuar me cilin për cilin nuk ishte dieni fare as mazhranca as një zyrë e shtetit. Fillimisht Gaba, më pas Alba. Pra ky dështimi në mbrojtjen propagandeske. Jo, sipas me nuk është, domethënë, për te përpjekje së zakont për të mbrojtur në një farë mënyre pozicionin vetë në vetë pra mbrojtjen. Kemi një aspekt tjetër dhe ai është indirecimi ose drejtimi i hetimeve të prokurorisë. Rama tha aty që e ka mbyllur prokuroria italiane këtë punë duke gënjyer gratë parë, sepse sikur se tha Alba, ajo që hetimet janë mbyllur, që Shqipëria preket vetëm aq, nuk është e vërtet. Ai me atë gest tregon që këtu, op, këtu ndaloni ju. Zdo gjë ka marrë fund, ta janë ca delirant, e dim në atë pun, prokuroria s'ka pun. Prandaj, si pas meje,
ndërhyrja e ambasadorit italian me një kontekst tjetër. Do të thënë që duke parë parasysh edhe investimet që janë bërë nga faktorët ndërkombëtar në reformë drejtësi, sidomos një shtet si Italia që është interesuar që të mbyll të gjitha ato poret e hapura nga mafia, sepse nëse nuk ka vend ku të pastroj parat, do ketë më pak aktivitet të jashtëligjshëm, do kontrollohet më mirë, do nëse jetohet edhe këtu, ata do të ndihmuar në aktivitetin e tyre atje forcat lizbatuese kështu me radhë. Pra, Rama në radhë parë provoi edhe një herë që nuk po e kontrollon dot më situatën nga pikpamja e depërtueshmërisë të këtij lajmi dhe mbi të gjitha evidentoi që situata i ka dalë jashtë kontrollit pasi të fakti që ka një aktivitet të vazhduar në 2020-ën dokumenton që janë të gjitha kushtet e nevojshme për vazhdimin e një hetimi serioz. Edhe që me të drejtë të gjithë ne na lind dyshimi arsyeshëm që majoranca kërkon të fshejë diçka, sepse nga të gjitha këto drejt dyqane rrobash në Shqipëri, këtyre ju bie gjithmonë dora tek dyqani Ndrangheta ose sigurisht ndodh për herë këto vitet e fundit kur duhet zgjedhin një deputet, ju bie do fusin dorën në thes nxjerrin një kriminal, duhet zgjedhin një kryetar bashkie fusin dorën në thes nxjerrin një kriminal. E kështu me radhë. Kështu që ajo përpjekje ishte një Ramës ishte një iniciativë edhe këtyre buvuzelave të tij në media që bëjnë qesharak për të shpëtuar versionin e mbretit ose lakurisin e tij bëjnë qesharak, por faktet janë kokforte dhe mbas kaj shumë kohësh, pas ka shumë dyshimesh, pas ka shumë fakte, pastaj Iri Xhafës, dreshi shejtani gjithë bashk, ne nuk kemi më detyrimin që të mbajmë atë dyshimin për pafajsinë e tjetrit deri në një provë final apo një gjykim final. Ne si qytetar shqiptar, kur kemi parë në këtë seri të gjatë skandalesh, këto vargane, këto prova, fakte kështu me radhë, kemi prezumimin e fajsis tashmë. Unë personalisht kam prezumimin e fajsis. Ata duhet nga tregojnë nëpse nuk janë më të pafajshëm. Kështu që kam përshtypjen që kjo do tjetë një nga ato skandalet që mund të ndryshoj trajektoren e politikës shqiptare për shumë gjatë. Tangentopoli është diçka shumë ndryshe, pasi ndodhi në një moment historik në të cilin mbaroi lufta e ftohtë, ndryshuan ekuilibrat e politikës brendshme italiane, megjithatë forcën e ka që të drejtoj një KPO për gjithë ata politikanë që janë përfshirë dhe kanë ndryshuar ato strukturën e të bërit krim në Shqipëri, sepse me ato shifra, sikur se thash më parë, ndryshohet në mënyrë të frikshme imazhi i një qyteti për shembull, sepse miliarda euro që pastrohen këtu janë një goditje për imazhin, janë një goditje për ekonominë ndeshme shqiptare, sepse këto janë mund të jenë një hetime që të bëjnë në dukje të bëjnë mirë, bëjnë të ecësh, bëjnë të shohësh. Ndërhyjnë edhe vlerat edhe morali një shoqërie, më pëlqen gaba në fakt sot. Por ty kriminalizimi i ekonomisë është një çmim që ne duhet të paguajmë për dekada, një gjë tjetër që është shumë e rëndësishme për t'u adresuar sipas meje, sepse gjithmonë këto vuvuzelat e kryeministrit thonë që dhe këtë pastrohen gjithandej në botë. Po, bëhen dhe filma. Bëhen dhe filma. Për shembull, unë mund të them ty Flavio që në vitet 50-60, ose nuk mbaj mend të gabim, Las Vegas ka pasur një influks të madh lekësh nga krimi dhe u bë ai qytet, por Las Vegas është si thua një qytet, një fluskë e vogël në ekonominë e madhe amerikane. Ndërkohë 1.6 miliardë euro në 3 vite janë një tsunami ekonomik
Që që i merr frikë një vend të dobët. Është vërtet, është vërtet. Ndërkohë Gaba të komplimentoj për faktin se në këtë vend ku rrezikohemi nga anglizmat, nga turqinizmat edhe ndërhyrje të tjera, qoftë edhe kinezërira lingvistike, tani më kaluam ke italianizmat pas dosjes së fundit të Alba përgjigjen. Edhe pse në meridian, edhe pse në meridian. Alba. E jo vetëm vazhdoj mendimin e ti që jo vetëm që i bën dëm kriminalizimin e ekonomisë, por edhe konkurrencës pa ndërshme për supermarketet e ndërshme, të cilët veprojnë në mënyrë ndërshme për të marrë një financim, një tender apo për të zhvilluar aktivitetin e tyre. Sa i takon këtij procesi, këtij mega hetimi, unë them se ajo deklaratë kryeministit ishte ajo pika e cila rrëzoi edhe gotën, pasi un prisja ndoshta në atë moment që ambasadori italian të dilte me një deklaratë, pasi ishte një lloj injorimi që kryeministri shqiptar i bëri Italisë, i cili është vendi që po bën asistentin apo konsulentin e reformës së drejtësisë në Shqipëri, dhe ai minimizoi me një përgjime mes alabakësh pak a shumë. Kur ajo është një dosje me shumë fletash, është një dosje me një punë 4-vjeçare hetimi dhe çdo lloj fjale, çdo lloj bisede është analizuar dhe është transkriptuar nga prokurorët e antimafias italiane në një rend kronologjik, duke zbardhur, duke dhënë faktet e asaj çka ka ndodhur. Një rend kronologjik që vazhdon deri sot dhe do të vazhdojë edhe më tej. Dhe pikërisht një konferencë shtypi që mbajti pas 5 ditësh nga operacioni, duke e minimizuar zbardhi dhe më lejo të kaloj këtë termin e ignorancës së asaj çka kishte ndodhur, pasi duke mos duke e quajtur këtë dyqan, një dyqan në falimentim, që vërtet thua pika klu e asaj konference shtypi. Pasi mjaftonte një investigim i vogël për të kuptuar se aktiviteti vazhdonte dhe mbi të gjitha, siç u vërtetua edhe nga kolegët e shqiptar, ky lloj biznesi kishte furnizuar edhe një strukturë shtetërore, pra se ishte një ministri. Por mos harroj, prapë edhe këtu nuk duhet minimizuar, se nuk ishte, unë e përsëris shumë herë, nuk ishte problemi i atyre uniformave që ka blerë një institucion shtetëror. Por kujtojmë se qëllimi i këtij dyqani, qëllimi i këtij biznesi ishte pikërisht autoriciklimi parave, emetimi i faturave falso, thithja, përfitimi, afrimi me supermarketës të Ndrangetisë që ndodhe në Kalabri, për t'i thënë se hajdeni, kemi mundësin këtu me kryimin e këtyre kompanive fantazme. Mos harrojmë se kemi një grup shqiptarë, që përbën nga 7 shqiptarë, të cilët përdoreshin si prestanomi, pikërisht për të kryuar këto kompani për mes kompanive fantazme, për mes Antonio Gali, Prisit, Ndrangetisë. Në fakt, është një gjyqë që sapo ka filluar me 320 akuzuarit dhe do të zgjas, besoj, edhe për një kohë ende të përcaktuar. Unë të doja të fakt të bëja tani një pyetje jashtë temës kryesore, por brenda problematikës. Ndërkohë që ne si shqiptar arrim të prodhojmë mafios par excellence, politikanë të korruptuar par excellence, si ka mundësi Gentian që nuk kemi Grateri apo Borsellino, personazhe frymëzuese të cilët do ta kundërshtonin gjithë këtë, le të themi, negativitet dhe që na rrethon. Domethënë personazhe frymëzuese. Se nuk kemi brenda kufirit ton. Një pyetje për Gabën edhe për kolegen ton në Itali. Sigurisht, ne kemi një vones krahasim me shumë shtete europiane dhe në radhë parë me Italinë andan pak në disa shekuj. Por instaurimi i shtetit të së drejtës, i forcës pavarësisë gjyqësorit e kështu me radhë, kërkon disa breza. Frika është që do duhet presim edhe më gjatë se sa brezi ynë për të pasur njerëz të guximshëm të atyre niveleve, por njëkohësisht është edhe një frikë tjetër që është një shoqëri që nuk i prodhon këto shembuj, sepse në një farë mënyre është dorëzuar përballë së keqes. Ç'a dua të them me këtë? Për shembull, le të marrim një fenomen të këtyre ditëve. Disa të rinj shqiptar ose një pjesë që për mua është disi e frikshme, janë më të shqetësuar për përputhen se sa se si përputhet
qeveria shqiptare pas akuzave me mafin. Nëse ne do të kishim aq shumë njerëz sa përpiqen të mbyllin një profil Instagrami të një personazhi krejt parëndësishëm që kërkon një llogari në po të njëjtat për masa ndaj kryeministit, unë them që nuk do kishte më as edhe një lloj problemi që të quajmë demokracinë shqiptare një nga më të shëndoshat në botë. Por kjo nuk ndodh dhe kjo është problemi ju si qytetar që nuk prodhojmë një reagim në masë ndaj të keqes, nuk kemi një pjesëmarrje aktive që kjo pjesëmarrje aktive jo vetëm të gjenerojë një antitrupa ndaj fenomeneve negative si krimi dhe korrupsioni, por dekurajon ata njerëz që duhet ta luftojnë atë dhe këta njerëz shohin që shoqëria mbështet njerëz që kanë probleme me krimin, futen kriminal në parlament, fute kriminal në bashki dhe janë të rrethuar nga pamundësia për të bërë diferencën dhe kështu mbyten dhe ata në këtë lloj status quo-je të së keqes. Pastaj për mos fol pastaj për politikanë të ri, dhe unë këtu dua të heq një tool shumë të keqen në drejtim të Veliaj, si përfaqëson sipas meje një nga të këqijat më të mëdha të tranzicionit shqiptar, sepse përfaqëson të rend që duhet të sillte një farë ndryshime. Por ai u bë më i keq se politikanët e tranzicionit. Në një farë mënyre, ju e mbani mend shprehjen revolucioni habite ti, Ervjon Velia dhe ata njerëzit që vinin rrotull. Filloi me Tahirin nga mbështetja. Unë s'kam parë që Tahiri të ketë ndërtuar një narrativ që nga shoqëria civile. Tahiri ishte njëri politik, si pas me e të paktën. Okay. Kurse Veliaj me imazhin e protestusit, me imazhin e djalit të mirë që do ndryshon të klasën e vjetër politike, kështu me radhë, i dha një goditje shumë të rëndë dhe u bë fëmia që ëngri revolucionin. Dhe në qofë se këto hetime shkojnë për para dhe në qofë se ajo që ne shojmë në Tiran, në qofë se dyshimet për dasmat që bën kala nga nëna pensioniste e kështu me radhë janë dyshimet bazuar në arsye, është momenti që edhe ky model të ndëshkohet që të ketë një lindje të dignitetit të etuzve, të klasës le themi të përgjeshme politike që të mos bëjmë kështu marzira sepse fundi dihet si është. Alba? Mendoj se është një krizë që ka shoqëria moderne në përgjithësi dhe në qarti në vendet të fragjile, në vendet vulnerabile si Shqipëria, ka një krizë vlerash, një krizë morali. Vërej shumë herë mjafton të bësh një çek thjesht në rrjetet sociale, ke njerëz të cilët të rinj, të cilët joshen vetëm për të bërë emër. Unë them gjithmonë, preferojnë më mirë të veshin ato të vënë kravatën apo të punojnë një punë zyre sesa të nisin dhe të bëjnë një punë të thjeshtë. Këtu studentët në gjithë botën fillojnë të punojnë kamarier, fillojnë të bëjnë ato punësh vetëm për të formuar edhe për të krijuar pavarësinë e tyre ekonomike. Në Shqipëri ka një lloj tendence për të arritur përmes nepotizmit, përmes misis, përmes hyres në politikë të tjerë. Mungon gjithashtu kultura, e kam vërë shumë herë, por dua ta analizoj, mungon kultura për të njohur se ç'është mafia, për të njohur se ç'është mafiozi, limitohet deri në batuta atë një filmi, por mafia është një nga ngrenat më të këqija në vlerat e përpërtej. Duhet kohë të kemi një grateri edhe ne në Shqipëri, apo një personazh tjetër që do ta kundërshtoj këtë klasë. Mendoj se punë të madhe duhet këtë dhe media informacioni, pasi unë ka qëlluar shumë vite më parë, ku përcina një lajmë është akuzuar për aktivitet mafioz, dikush më thoshte, jo po do të atë kështë dikoshë, dhe aty e kuptova se sa e pa kulturuar ishte media informacionin për kuptuar se kur një person është i akuzuar për mafia, është një akuzat më të rënda të kodit penal. Është një person që do të thotë se ka një aktivitet kriminal të nivelit më të lartë, që ka të bëjë para të gjitha trafiqet ilegale të çdo lloj tipi. Dhe për sa i përket hetues dhe prokurorisë, sistemit drejtësisë, jemi akoma në formim, nuk kemi akoma një sistem drejtësie siç duhet. Mos harrojmë të kujtojmë të jemi jetë gjatë në memorien tonë se mjaft prokuror, mjaft hetues, të shumë kohë të vite në
parë, i bëheshin të tillë me kurse 6 mujore, jemi vetë dëshmitarë të një gjëje të tillë, gjë që padyshim ka sjellë më pas edhe poshtëllogje të mëdha në sistemin e drejtësisë, padyshim kemi njerëz mjaft të aftë, pasi unë shoh edhe në Itali, vinë mjaft njerëz nga shkolla e drejtësisë që kërkohen, formohen apo përgatiten në Itali. Mos harrojmë se Italia, pavarësisht se është një vend i etiketuar me mafia, është një vend i cili ka një sistem më të fortë për sa i përket departamentit antimafis, për sa i përket investiguesve, dhe është një shembull për Europën. Dhe fakti se kemi Italinë një vend konsulent për këtë sistem drejtësie është mjaft pozitiv. Kam shtypjen se këtë rast më shumë se konsulent duhet jeti interesuar në mënyrë të drejtë për drejtë, megjithatë nëse vlen për politikanët që kemi klasën politike që meritojmë, me sa duket kemi edhe prokurorin që meritojmë si popull, ndoshta. Edhe mafiozët që meritojnë sigurisht. Sigurisht. Mendoj se duhet të punojmë të gjithë, nuk është moral, nuk është me atë modestin ton të gjithë bëjmë diçka. E vërtet, absolutisht. Ti shef edhe një intervistë të fundit që kam bërë të gazetarit i cili prej 6 vite që don në Skorta, Mikel Albanese. Nëse sillem të gjithë kështu, nesër pas nesër, na bie që gjithë ekonomia, gjithë jeta jonë do jetë varur e menaxhuar nga këta kriminalë. Po pastaj, le ta analizojmë edhe një herë, pasi është mjaft e rëndësishme, ky mega operacion zbardhi, buri të zezën zbardhë, asaj çka ju jetoni çdo ditë, çka unë shikoj çdo ditë, po qytetin tim të lindjes, që është Tirana, shohim Tiranën me e rrethuar nga kakulla, shohim Tiranën e rrethuar nga një baturdi e cila ka vetëm një qëllim, fitimin e parave. Absolutisht. Duhet jemi më do të thonë, të kemi dinitetin. Vigjilencë. Edhe më falni, po duhet jemi vigjilencë ndaj hapësirave dhe rubrikave të tjera, ndaj më duhet ju përshëndes me një ndjesë të madhe. Faleminderit për kohën. Faleminderit, ditën e mbarë të dy. Pafshim.